Para nuk janë 20 vjet, jetë të mashtru. E para, sepse në 2008 është shpallë pavarësia e Kosovës. Kadal, kadal, pe 2001 të Ibrahim Rugova dhe LDK-ja. Një minut, një minut. Tash jam të folën, se të thonë pa vërteta, nuk thuhen një natë para zgjedhjes pa vërteta. Jo në prezencë temen. E para, pavarësia është shpallë në 2008. Po. E dyta, Albin Kurti është që 6 vjet në pushtet. Mos më ngjek të këtë qeveri. Të qeverit në detyrë që e keni zgat jetën, që s'ka i ka të kufizume. 4 vjet i ka qeverisë. Si kryeministër. 6 vjet është kryeministër. Cilin veprim e ka bën sektori energjisë elektrike? Cilin veprim? Ma thuj një veprim. Ma thuni ju një veprim që keni qenë, prit tash, apo, a dëgjova, a dëgjova të kohën ty. Ti kryu në arsyetimin. A ke qenë në koalicion 2020-2021? Qa keni bo? O zotni, prit një minutë. Me kanë koalicion, me Vetëvendosjen? Po pra, një minutë. Ka ta ka pse? Cilat kanë qenë veprimet inicuese të LDK-s? Kontrollon. Ja, nuk mundemi. Prit, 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 sa keni drejt ju me fol, kam drejt edhe Jo, s'ke drejt. Se si ti nuk je debatues me mu këtu. Ti je me bo pyetje për programin. Ti nuk je përfaqësuesi i Vetëvendosjes këtu. Nëse je përfaqësuesi i Vetëvendosjes, su dal për jashtë. Unë kam jo, marrë, dal për jashtë, unë kam marrë, kam marrë me bisedu. Ja, ja, dëgjam, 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 kam marrë me bisedu, kam marrë me bisedu me një analist të arsyeshëm. A unë i arsyeshëm jam. Po i paarsyeshëm je, sepse je palë, sepse je palë politike ti këtu. Pse cilat politike? Për me fol me një palë politike? Po menon me përfitu naj votë, ti ju shajt me mu sa da? Nuk shanon më kërkon. Ja, po. Unë nuk Nëse ti më fyn mu, thu të qet pe studio. Jo, nuk Nëse ti e po fal kush je ti që më qet mu pe studios? Jo, nuk është vetëm ajo, mos të keq Ja, po, kuptuar. dëgjoj. Tha nëse je palë politike. Nëse kush është palë politike? Unë politike është Albini. Kush është pa politike këtu? Albini është palë politike. Po zotni. Mirë, a kthehemi edhe një herë veç të çështja, edhe një herë po tham. Po si kam lënë me fol? Po ti s'm lë me po, fol. Pastaj ke drejtë në replikës, po. Po thot pa vërtet akuzuese dhe nuk lë Jo, me fol. nuk po tham pa vërteta, po tham fort të vërteta. Po që po të kallzoj? Në vitin 2021 Vetëvendosja është e vetme në qeveri dhe 2021 2025 deri me 9 shkurt ka qeverisë e vetme. Për atë fatura është rezultati është 42.3% me sa është atje 20%, 18%. Çka ka bëjë me energji kjo? Kjo po do të thonë që bjen komplet ajo hipoteza juaj, sepse është mat në popull me qeverisjen. Zotni. Problemi është edhe një herë, nuk mund t'i faturohet një subjekti, një subjekti politik me një qeverisje. Një militant, as një militant në rrugë nuk i flet këto gjona. Vetëm pak, pos Gashi. Me fyt lutem kujdes se dëgjam. Të ruajm pak, të ruajm pak, të ruajm pak. Gashi, vetëm pak. Të ose si njerëz të arsyeshëm. Unë po mundohna me të respektu. Po ta respektojmë njëri tjetrin, vetëm pak. Kjo studio është ky vend është vend që respekton njëri tjetrin. Po. Dhe Gashi vlen si njerëzit, si njëri nga ata që i respekton. Patjetër. Po mundohem ta me fitu ndaj vot ma tepër edhe Drenori. Absolutisht. Është një strategji pra punë. I nderum. Vetëm pak. Edhe një herë, bashkëpunimi konsenzusi. Po s'po lën me jo, fol, jo, se kam kryer një pyetje, pe lom ato të energjisë, po e lom, s'po pajtohemi mirë. Ti po thu që jo, po fojnë e kop se rrym s'kem zot Albin Kurti. Kush e tha? Kur e tha? Publiku. Kur e thash? Po. Kur e thash ato? Po, unë Veç po mendoj që ma shumë kanë faj tjetër. Unë thash, Po tek pyetja, tek pyetja e bllokadës, tek pyetja e bllokadës. Ja veç tek pyetja e bllokadës. Po kthehem me ty prap. Më në thash kundërtën asaj që po thot ky. Përmbylle përgjigjen pastaj kthehet Drenori, urdhro. Ky po thot diçka që s'thash unë. Po çfarë që e ke thash unë? fjalën? Unë e thash se si politik kemi dështu me bo siguri energjetike për Kosovën. Atë e përmbyllëm. Është tentu prej Ramush Haradinajt me bo Kosovën e re. Është prej Hashim Thaçi Kosovën e re, Ramush Haradinajt Kosovën C. Isa Mustafës kontrglobalin. Në fund nuk kanë mrri me bo. As kanë pas guxim politik, as i ka lon dikush. Nuk është bo. Është e vërtetë Prej që s'është qeverisë Albin Kurtit nuk është provu kurgjo. Kjo është e vërteta. Tash nëse don me bërtit e me thonë diçka tjetër, në rregull jemi. Po unë po e them një të vërtet për cilën unë mendoj se është kështu. A kthehemi te bllokadat, lutem? Po, Te sa i bllokadat edhe një përket- herë, për mua ka rëndësi shumë te bllokadat.